Përshëndetje, këtë video po e bëj shkaku që kam pa se është bë virale në Prishtinë kë Përparim Rama e kish pru Yellow Boxin ose kubzat verdha që i thoni ju nga Londra aty edhe i kish fut edhe kamera, do me thonë, po e kemi, po ma merr mendja që edhe nëpër Evropë është e njëjta, është kultura e të vozitmes, se edhe pa Yellow Box hiq, duhesh me lanë udhkryqin e lirë, nuk bë me bllokue. Distanca mes makinave duhet më konë edhe ajo që duhet të respektohet. Tash, qa duhet me bo me Yellow Box? Arri prit, nuk sheh vend boll në tjetër e non, leje të lirë. Pritet deri sa të lirohet veni, ku të lirohet veni, vazhdon. Ok? Kjo tjetra vje këtu edhe pret. Ok? Shumë e thjeshtë. Bëhet ma e ndërlikume kur dy makinat dojnë më kthyet të ju e kenin të majtë, na e kem djathtë. Ok? Kur kjo makina këtu edhe kjo këtu dojnë më kthyet. A kem drejt tash të me hi me prit atë? Kur kthehesh në të majtë, sikur kjo makina, po, mundesh me hy, me prit atë, e pret këtë makinën para, ok, deri sa të shkojnë kjo, ose të kthehet majtas, është përparësia e atyne. Kur të lirohet rruga, vazhdon edhe kthehesh. Por deri sa exiti ose dalja jote është e lirë, do më thonë ti mundesh me hy edhe me prit një yellow box ose në kubzat verdha atë. Në qoftë se është e zonur, atëherë nuk guxon, rre prit këtu, se po fute atë, ndryshon trafiku nga gjelbërta në të kuqen, ti mete mrapa e bllokove edhe hongre dënimin. Kështu që, rre prit këtu. Ndërlikohet kur makina para do në më kthy edhe kjo në të majtë, si kur ti qysh po do më kthy në të majtë në atona. Atëherë si veproj? Janë dy mënyra. Ose onash këtu, dhe me thonë kështu. I thojnë near side to near side, nuk di në shqip se si të përdori fjalinë e duhur. Ose shkon e ju sillesh, si kur në rreth, në formë të rrethit i shkon mbrapa, ju sille njëri tjetrit mbrapa. Okej. Për ata që nuk i respektojnë rregullat, tani duhesh me pas kujdes. Për çfarë arsye? Kur kjo makina e pret këtë makinën këtu, me lëshu venin atona, kë me Ferrari vjen, këtu që duhet më kthy pa tjetër në të majtë, kë nuk kthehet në të majtë, po ta merr të porën ty, kur ta shef që ajo nis, ta merr të porën, ta zën venin këtu edhe ti e hongre mete në yellow box. Duhet me paramendu se çka mundet me ndodh këtu. Tani ti duhesh përmes kamerave me quen gjë sen e rënë e del në 100 punë dalin. Okej, më mërmenja që pak a shumë ju spjegova sa mujta, se s'kam shumë kohë. Ju përshëndes.